Ra lidhje me këtë deklarim të presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Idro, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Idro, lutem na thuaj gjithë këtë deklarim të presidentit të Serbisë e që përshtypje dhe buj gojat madhe bëri çështja kur përmendi kompromiset. Për çfarë lloj kompromise e ka fjalën presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić kur thotë se po bisedon me përfaqësuesit e bashkisë ndërkombëtare në përpjekje për gjetur një kompromis në Kosovë. Ai referohet situatës me barikadat, bllokimin total që e kemi në pjesën veriore të vendit. Po, sigurisht gjitha deklarimet e presidentit Aleksandar Vučić që erdhën pas një takimi që pati me patriarkun e kishës ortodokse serbe si reagimi mos lejimit të futjes së tij në Kosovë në pikalimin merdare dhe pra ishte një konferencë revolte, mund them, nga ana e presidentit, por edhe patriarkut i cili me gjitha të bëri thirrje për paqe mes serbëve dhe shqiptarë dhe për ruajtjen e qetësisë dhe paqes me çdo kusht, të paktën sipas patriarkut, kjo është e rëndësishme që të bën hapa drejt për afrimit të popujve, por u ankua për mundësinë për ta vizituar patriarkanën e pejes, ku siç tha është shtëpia e tij, pra për shkak se i përket pikërisht atij manastiri. Në njëjtën kohë Vučić deklaroi që është duke tentuar që të bëj sa më shumë për ta ruajtur paqen dhe për ta gjetur një marrëveshje kompromisi e cila sipas tij duket larg arritjeve për shkak se këtu kryeministri i Kosovës Albin Kurti nuk duket si person i gatshëm për të dëgjuar qoftë në një argument dhe shprehu friken që pavarësisht se nëse gjendet zgjidhje për krizën e barikadave, atëherë qeveria Kosovës do ta krijoj sipas tij një situatë të re e cila do të shfaqet muaj më vonë apo javë më vonë. Presidenti Vučić saksoj se është duke biseduar në vazhdimësi me të dërguarin e Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak dhe po ashtu me të dërguarin e Washingtonit Gabriel Escobar, me të cilët tha që është i gatshëm që shkoj drejt në një zgjidhje të kësaj situatë të krizës, por gjithnjë duke shprehur dyshimet e tij që Kosova ka qëllime tjera për dëbimin e serbëve atje apo qoftë vrasjen e tyre. Megjithatë, pra dha disa ide në bazë të së cilave do të mund të gjendej një zgjidhje që ndoshta serbët të tërhiqnin barikadat vetë dhe të krijojnë një moment më i qetë se sa që është ky. Njëkohësisht kemi pasur edhe një deklarim të kryeministres Ana Brnabić në Beograd, e cila në një konferencë për shtyp ka folur për situatën e sigurisë dhe nga ana tjetër kemi një përgatitje ose gjendje gatishmërie të ushtrisë dhe sistemit të sigurisë në Serbi dhe këto kryeministra Brnabić tha që Serbia do të mbrojë serbët në rast se vjen deri tek dhuna ndaj tyre. Ajo pyet disa herë për deklarimet në një televizion të Serbisë rreth disa formacioneve të mundshme të ushtrisë të serbëve në Kosovë në veri dhe tha që nuk mund të deklaroj këtë gjë e cila është përmendur në një emision që është i afërt me pushtetin. Mirë. Idro, të faleminderit shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe detoja që na solle prej Beogradit. Gjithashtu.